Në një kohë që qyteti Durësit është të përfshirë nga Afrika e përmbytjeve të disa zonave periferike, si që është Planshi dhe Shkozeti, kuretari bashkisë Durësit, Vangjush Dako, dhe se aksioni masif për prishën e ndërtimeve e palejën bi kolektor apo bus kanaleve kulluese do të zhvillohet në fund të këti viti. Si pas Dakos, bashkia e qytetit nuk ka ndërhyrë më herët për pastrimin e kanaleve dhe kolektorve për shkak të mungesës e bashkëpunimit mes institucioneve. Edhe pse pohon se nuk është kompetencë e bashkisë, pastrimi i kanaleve, të cilat janë në varësi të bordit të okullimit, dako premton një aksion masiv për prishjene e të gjithë nërtimeve që janë bërë shkas për blokimin e kanaleve. Ne kemë bërë një plan masash, do në së shpeti, në bashkëpunim edhe me agjensin e legalizimeve, cila edhe ajo është potuaj se në dispozicionin ton për të mirën e përbashkët, dhe shpresoj që viti i ri do të nga gjeni aksion të mandë dërmjet të tyre të resolucioneve për pastrimin e kanaleve të ujrave të shiut. Duhet të teksojmë edhe njerë që nuk është bashkia për e drejt për drejt. Funksionit drejt për drejt i kanaleve është i bordit të Kullimit. Ndryshen nga drejtuesi i bordit të Kullimit i pranishëm gjatë mledjes e shtabit e emergjensave pran prefekturës e dursit, ku u pohua se në 20 vitet e fundit nuk është nërhyrë për pastrimin e kanaleve, dako tha se bashkia nuk ka vepruar vetëm në gjasht vitet e fundit, pasi nuk ka qetur mbështetje nga ana e bordit të kullimit dhe drejtorisë së kanalizimeve. Në fundin pas 6 vitesh kemi një hapësirë mundësi bashkëpunimi me bordin e kullimit. Ka një entuziazëm nga stafi i ri i bordit i cili kërkon të vëjnë në vizje situatën e rënduar, kanë kërkuar bashkëpunimin tonë për prishje e disa ndërtimeve, në, atje ku janë ngritur këto ndërtimet të cilët kanë pezulluar funksionimin normal të kanaleve të kullimit, pa dyshim që këto 6 vite që kaluar nuk kemi gjetur bashkëpunim, sidomos me ndërmarrjen e bordit të kullimit, nuk ka funksionuar bashkëpunimi ka qenë në një situatë shumë të rënduar. Vitet e fundit për mbytje të zonave të qytetit kuresisht në planshtë e shkozet, është të bërë një dukuri gjithë një dhe më në shpesht, ashtu si që është për e zakonshme, edhe mbushja me ujë rrugëve të pjesës fushore të qytetit. Nga të dhënat që paraqet vetë drejtori i bordit të kullimit, situata vazhdon të jetë ende problematike. Për kolektor të ujrave të larta nga 67 kilometra që janë gjithsej, janë pastruar deri tani 19 kilometra vetëm për rrethin e Durrësit, ndërsa në Krujë nga 36 kilometra janë pastruar vetëm 9.5 kilometra.